Ish-ministri Ditmir Bushati është treguar kritik ndaj projekt rezolutës së Partisë Socialiste për ndërhyrjet e huaja në fushata elektorale dhe dezinformim. Bushati tha se komisioni dhe parlamenti po futen në ujëra të turbullta me këtë rezolut, duke shtuar se ka ikur koha kur i shpallej luftë shteteve. Komisioni për punën e jashtme miratoi mes debateve rezolutën kundër ndërhyrjes së ruse në Shqipëri. Veç deputetëve të opozitës parlamentare, tetë kritik ishte edhe ish-ministri i punëve të jashtme Ditmir Pushati. Ish-ministri i jashtëm Ditmir Pushati e kundërshtoi hapur këtë rezolut. Ai pyeti relatorin e nismës Tauland Balla nëse nisma është konsultuar me qeverinë dhe paralajmëroi se pa pasur një opinion të saj, nuk i futet këtij diskutimi. A është konsultuar kjo iniciativë me qeverinë shqiptare? Nëse po, para çdo lloj vendimarrje tonës, ne duhet kemi një opinion të firmosur nga qeveria shqiptare në lidhje me këtë çështje. Them nga qeveria shqiptare sepse është një lloj sikur dikush nga ne të marrë një nismë, të propozojë që TVSH-ja në Shqipëri të hiqet fare dhe mos ketë një opinion nga qeveria shqiptare që është gardiani i buxhetit. E them këtë gjë sepse Qeveria Shqiptare është institucioni përgjegjës që koordinon disa institucione, qoftë ato që janë brenda sferës së drejtë për drejtë saj, por edhe institucione tjera me të cilat ajo bashkëpunon. Pra, për mua kjo është pyetja themelore dhe duhet kemi një dokument të certifikuar nga ana e qeverisë shqiptare, qoftë bëjmë një diskutim më pas me dyert mbyllura në bazë të gjitha dispozitave që përcakton kushtetuta shqiptare dhe ligji për informacionin e klasifikuar, për trajtimin e informacionit të klasifikuar. Pse e them këtë dhe mund dal tek pyetja tjetër e dytë, është që sa Zyballe ju e dini që Bashkimi Evropian funksionon mbi parimin e subsidiaritetit. Dhe mund t'ju them që qen titull ne kemi një gabim, po nuk dua të hy fare më këtij diskutimi sepse un pa pasur qendrimin e qeverisë shqiptare, nuk dua që ky komision i nderuar apo parlamenti të futet nëpër ujëra të turbullta. Pushati vijoi më tej duke thënë se majoranca nuk mund të mbyllë hesapet me Lulzim Bashën duke përdorur aktor të tjerë. Për Bushati, nisma e majorancës është e patolerueshme. Në qovë se këtu në vjetë dhe në thuët që nuk e di se cilë është qëndrimi qeverisë do të aqojtë e Komisioni Sigurisë Kombëtare. Nuk e di është në përputhje me strategjinë e sigurisë kombëtare. Nuk e di është në përputhje me strategjinë e sigurisë kibernetike, për që do analizojmë në këtu. Ça duhet i përmirësojmë, se jam i gatshëm, jam i gatshëm që ne ta përmirësojmë. Ça duhet i përmirësojmë? Edhe unë ashtu. Ne kemi këtu për ta përmirësuar. Cili proces demokratik kombëtar? Ta diskutuar. Ai që do Parlamenti Evropian në bazën e parimit subsidiaritetit, apo gafat tona që do na qeshin se shqyrqysh është Vasilika këtu se do thoshte kur çofin ato minutat e takimit do tallen brezat e tjerë. Do ja lejojmë ne vetes këtë gjë. Këtë po ju them, kjo nuk është politik. Kush kujton se kjo është PSPD, LSI etj. E ka gabim. Opozit parlamentar, opozitio parlamentar, e ka gabim, e ka thënë vetë Edi Rama, s'ka nevojë ta themi asnjëri nga këtu. Qose kemi, nuk i qërojmë mesapet ne politikisht me Lulzim Bashën duke përfshirë aktor tjerë. E ka thënë publikisht që kështu pse do bëjmë ne këtë diskutim këtu. Ish-ministri i jashtëm kujtoi se Shqipëria është vend antar i NATO-s, nuk është vend dordolec. Se ju doni ta bëni, bëjeni. Nëse juve ju dukem se po ju bezdis me këto gjëra që po ju them, bëjeni gjithë. Nëse ky është halli. Bëjeni, por un po ju them që ne na duhet një qasje kombëtare për këtë proces. Siç e ka qeveria shqiptare, siç e kanë gjitha qeveritë shqiptare, me të metat e tyre, me defektet e tyre, me boshllëqet e tyre dhe ne nuk mund dalim jashtë kësaj tradite. Faleminderit. Bushati theksoi se koha kur Shqipëria i shpallte luftë shteteve të ndryshme ka përfunduar.